Po të pyesun, më falë, edhe ty, po edhe shumë shqiptar, me atë shkollë që i kanë bërë, ti thuash, ore, si ishte gjendja në kohën e Skënderbeut në këto trevat ku banojmë ne? E di ti që, po them, Berati ishte Osman, Vlora e gjithë ishte Osman, ndërkohë që Durrësi, për cilin e flasim që mbrojmë Europën, Durrësi ishte Venedikas. Dhe Sultan Mehmeti i dytë në 66-ën, 466-ën, 2 vjet para se të vdesë Skënderbeu, i ka bërë një rrethim. Dhe nuk e ka marrë Durrësin, jo nga Skënderbeu, po nga Venedikasit. Kupton? Po. Ndërkohë që Skënderbeu vetë kruja ishte Osmane përpara, sepse e kishin marrë Osmanët, pastaj u rikthye Skënderbeu, 43-shin. E mbajti deri në 51-shin vet, pastaj u bë vasal i Napolit. Dhe ishin napolitanët që zotronin krujën. I dinë ne këto. I diti këto. Si di? Dhe ne them vetëm shpëtuam me Europën e, po kush ishte ndërkohë që ishte me aleat, me venecian, me napolitan, apo jo kishte, Shkodra ishte veneciane, Drishti ishte venecian, Lezhë ishte veneciane. Domethënë, kemi të bëjmë me një situatë krejtësisht tjetër, po kur ndërtohet miti dhe Shqipëria kush ishte, pastaj edhe ngel, kush ishte ky shteti që krijoi ky, ku ishte? Kur Durrësi ishte venecian, kur Shkodra ishte veneciane, apo jo, kur krye ishte e Napolit, kush ishte shteti? Kur, më fal, Ballaban Pasha, që është një Shqiptar dhe ai që ishte konvertuar, sepse Perëndori Osmane ka ecur dhe ka konvertuar, duke konvertuar i bënte pastaj përdor për luftë. Ballaban Pasha shqiptar i famshëm kundërshtar i Skënderbeut, është kur ka vdekur e kanë varrosur në Petrel, supozojmë. Edhe Petrela ishte Osmane. Pra ku janë këto kuj? Pra duhet ta kuptojmë, ta njohim këtë histori për ta dimensionuar. Se unë dëgjova Arel Plasarin me listërave, për shembull, më bëri përshtypje një deklaratë, thoshte, Albania Venedika se po ku ishte dhe ndante me mati sikur nda jugu dhe pjesa osmane e prapambetur lindore, pjesa europiane. Arberia Venedika se ose kur përdoret, se përdoret që shumë fjalë Arberia Venedika se ose Albania Venedika se ka qenë pikrisht kjo që thash unë, ka qenë deri në Durrës në kohën e Skënderbeut. Po. Deri në Durrës. Po kjo s'do thotë që ishte Shqipëri, se ne këtu tash ishte Shqipëri, nuk ishte Shqipëri. Arberi quhet si vend gjeografik, Venedikase, sepse ishen me ligjet e Venedikut. Kupton, nga Durrësi e deri lartë në Kotorre me radhë sipër në Dalmaci, ka qenë ajo që quhet Arberia Venedikase, ku kanë qenë ligjet Venedikase, ka qenë Venedikase që e zotëronin. Pastaj kanë ardhur Osmanët dhe